Visari ka mbështetjen të parezerë të vlezërve të ti, bashkëpunëtorëve të ti, ka përkrahje dhe mbështetje të parezerë të bashkimit demokratik për integrim, ka mbështetje të parezerë të ekzekutivit të Republikës Macedonisë, ka përkrahjen mbështetjen e parezerë të grupit parlamentar të bashkimit demokratik për integrim dhe s'ka se si të mos jetë i suksesshëm sepse punët e mëdha bëhen me përkrahje dhe kjo përkrahje kurrën e kurrës nuk do t'i mungoj sepse ajo që paraqitet këtu një ditë jo shumë larg edhe do të bëhet realitet.